Në antikitet, por dhe në vitet e më vonshme, në fjerë kalonte një prej rrugëve më të famshme, ajo Egnatia. Roma këndërtua një rrugë komunikimi midis Perëndimit dhe Lindjes, midis Adriatikut të poshtëm dhe Egjeut Verior. Apollonia fal pozicionit strategjik, fuqisë së saj ekonomike dhe politike, në shekujt e 2 dhe të 3 para Krishtit, do të ishte një nga pikat strategjike të kësaj rruge, që pas vitit 325 shkonte drejt Konstantinopolis. Por historia dhe lavdia nuk kanë ecur në një drejtim me këtë thesar historik për fjerin. Sot rruga Egnatia përmendet vetëm në disa studime dhe nga pak historian. Pak kush e di në fjerë se ku ishte traseja e kësaj rruge të famshme historike, e cila lidhte Perëndimin me Lindjen dhe cili ishte fati i saj. Me historianin Ilirian Gjika, unisëm të kërkojmë gjurmët e rrugës Egnatia, degën jugore të saj. Rrugëtimin e nisëm aty ku sot ngrihet bajpasi i fjerit, mbi lumin Seman, mbi urat e shumta të tij, ku në antikitet kalonte edhe rruga Egnatia. Ndodhemi pikërisht në urën e re mbi lumin Seman, ose urën e bajpasit të fjerit, që lidh autostradën Lushnje-Fier. Mendoj dhe aludohet nga historianët e antikitetit se ndërtimi i kësaj vije rrugore rivitalizoi deri në një distancë të saktuar në terren rrugën e dikurshme ose degën e dikurshme jugore të rrugës Egnatia, e cila dilte nga qyteti Apollonis, kodrat e të cilës shtrihen në jug perëndim në lidhje me lokacionin ku ndodhemi ne dhe që nuk janë më larg se 5 deri në 6 kilometra. Atëherë nga Apollonia, dega jugore e Egnatias, dilte, ecte për anës kodrave të krye gjatës, dilte diku në afërsi të fjerit të sotëm dhe pastaj merrte drejtimin për në kodrat e mbrostarit. Por a u gjetën gjurmë të kësaj rruge historike gjatë ndërtimit të bajpasit? Fatkeqësisht jo. Ndoshta me kalimin e shekujve ato humbën. Pse? Mizeqeja, krahina e Mizeqes është krahinë e varfër me materiale ndërtimi. Dhe në periudha të caktuara historike kur rruga ka dalë jashtë funksionimit, atëherë popullësia vendase ka shfrytzuar materialet e tyre, zhavorin, inertet, gurët për ndërtimet e tjera. Vazhduam udhëtimin tonë në një tjetër pjesë të rrugës antike, drejt mbrostarit. Këtu në vitin 1969, bujqit gjatë punimeve të tokës gjetën gjurmë dhe objekte që dëshmojnë se këtu ka kaluar rruga Egnatia. Tu ndodhemi në vendin e quajtur Bregu i Madh, pjesa perëndimore e mbrostarit, të urave. Ja ku duken dy kodrat binjake të Apollonis, ajo veriore 101 metra dhe jugore 105 metra, ku ndodhej Akropoli dhe tempulli i Artemisit, siç mendohet, ose zona e tempujve e Temenosit. Pra, duket qartë Apollonia dhe duken konturet pak më poshtë të urës dhe shtrati i lumit Seman, dhe këtu mund aludohet se mund të ketë qenë një nga stacionet e para të kësaj rruge. Por pikërisht këtu në vitin 1962 është bërë një nga zbulimet më interesante. Në Muzeun Historik Fier ruhet një shtyll guri miliar me emrat e tre perandorëve romak që daton shekujt 3-4 pas Krishtit ose pas erës sonë, shenja më tipike që këtu kalonte pikërisht ajo trase gjurmët e mungura të cilës i kemi humbur gjatë shekujve. Traseja e rrugës Egnatia, që këtu nga mbrostari, vazhdonte në drejtim të anës perëndimore të kodrave të Libofshës e më tutje në Ardenic. Sipas historianëve, inxhinierët romak ndërtuan një rrugë për të arritur më shpejt pranë qendrave të banuara. Manastiri i Ardenicës është një nga objektet më tipike që dëshmon lidhjen e zhvillimeve të mëvonshme në raport me rrugën Egnatia. Largësia e këtij manastiri nga rruga Egnatia nuk ishte më shumë se 1 kilometër, lidhej me të nëpërmjet një rrugice të ngushtë, të rrethuar nga selvi. Këtë rrugicë shohim dhe sot pranë manastirit të Ardenicës. Lidhe Libofshën, rreth Libofshën që jemi ne atje, gjithë to kështu. I lidhte. Lidhesh edhe me manastirin. Edhe me manastirin vinim këtu në kon, bësh ajo për Pashkë, për gjitha këto. Sa rrugë ka qenë? Mban mend sa rrugë ka qenë? Estruar me kaldrëm apo baltë, si ka qenë? Baltë ka qenë, po. Me historianin Ilirian Gjika, unë gjitëm të këmbana e manastirit të Ardenicës, aty ku fush pamja drejt zonës ku kalon të rruga Egnatia, është më e qartë.
Është pozicioni më i mirë për të ilustruar gjurmët dhe hapat që kemi ndjekur bashkarisht sot në kërkim dhe në dokumentimin e trasës e Egnatias. Dhe pikërisht këtu ku jemi, unë do t'jap një provë. Traseja për të cilën folën, që shtrihet në perëndimin ton në rrëz të kodrave të Ardenisë dhe pranë Libofshës së sotme, është përdorur edhe gjatë mesjetës. Gjatë mesjetës u quajt shpesht rruga mbretërore, sepse gjatë periudës perandorake rruga Egnatia ka qenë një arterje që mori një përparësi të madhe dhe u përdor gjerësisht për lëvizjen që nga nëpunësit perandorak të njerëzve të mallrave po dhe të trupeve ushtarake. Historiane Gjika ndan me ne për herë të parë një fakt historik, se Skënderbeu dhe Donika për të kurorëzuar martesën në prill të vitit 1451 mbritën në manastirin e Ardenicës duke përdorur rrugën Egnatia. Gjatë mesjetës u quajt dhe rruga e Muzakjas dhe aludohet që vetë çifti i Skënderbeut me Donika Arianitin erdhën pikërisht në përmjet kësaj traseje për të celebruar martesën e tyre në 26 prill të vitit 1451, pikërisht këtu ku ne ndodhemi sot. Dhe ndoshta këto këmbana atëherë kanë lajmëruar ose kanë celebruar ngjarjen më të rëndësishme, që nuk ishte vetëm thjesht martesë, por dhe ngjarje politike e kohës. Po kështu, një provë është që manastiri u ngri pikërisht në këtë vend, sepse ishte pranë arterjes së komunikimit. Në pjesën perëndimore ka qenë porta e vjetër e manastirit dhe selvit e mbjella gjatë saj që kufizonin rrugën janë një tregus më i mirë, selvit shekullore, që lidhnin manastirin me rrugën tradicionale historike. Ndërsa banori Nikon Dreko rëfen se sipas gojdhënave rruga është përdorur dhe nga Ismail Qemali. Thonë që edhe në një farë mënyre, kalimi i Ismail Qemalit në Libofsh në vitin 1912, në nëntor të 1912, pikërisht ndoqi rrugën më të thjeshtë, gjurmët e rrugës Egnatia, në të cilën kalorësia e tij dhe të gjithë ata që e shoqëronin e kishin shumë herë më të thjeshtë për të kaluar në gjurmët e një rruge ekzistuese, sesa në maçaliste e tjera. Ilirian Gjika sqaron se rruga ka ekzistuar edhe më herët se të merrte emrin Egnatia. Rruga që komunikonte për para se të quaj Egnatia, sepse ajo quajt Egnatia për shkak se prokonsulli i Macedonisë, Gnaeus Egnatius, prokonsulli romak, në vitin 146 e pajisi atë me parametrat optimal të një rruge moderne, por ajo natyrisht ka pasur një emër, ndoshta një emërtim lokal, sepse rruga Apoloni Dyrrah ka ekzistuar thash jush në shekullin 7. Më vonë, në shekullin 3 kur romakët vendosen para Krishtit në këtë rajon, ata filluan dhe ta përdornin. Por ajo që është më interesante është kjo pjesë që trashëgojmë sot, që është kjo sinjalistik, po themi, vertikale. Çdo 1 milje kishte, domthonë, çdo 1000 hapa romake kishte një gur të tillë miliar që tregonte distancën. Ka gur miliar që kanë emrat e perandorëve romak dhe disa perandor romak me origjinë ilire. Është interesante sepse pse kanë të shënuar emrin e tyre dhe datën, sepse rruga është ai segmenti i rrugës është ripërtërir ose është rikonstruktuar në pikërisht në kohën e tyre. Historianët dhe arkeologët mund të vijojnë kërkimet për të zbuluar të tjera të dhëna mbi rrugën Egnatia, ndërsa institucionet duhet të vendosin një sinjalistik turistike të gjurmës të një ndër rrugëve më të lashta në Europë.